janë prej Lufi, që më mora Zë Barushi, dhe Marije, Marije Zë Barushi, jam e dhejnë. Kam pas punën në Kabash, 10 vjetë e qëllës. Në më kalorë 73, 74, 72 dhe 7 vjetë asë më në lëllës. Kanë dalë vetëm 74 vjetë punë, nga në hongë, thunë në gjima. Jam kanë disa herë, pra në zëvërin dhe shëshmjurë, në shkodën, thunë në gjima, në gjima. 3 vjetë e qëllës me libres, në ferëm, në këshynë, thunë, ashtë libres a hapënë, a i si e galonë, dhe nuk më qëhem. Edhe më kanë hongë dhe 61 vjetë e sa dhe lujna. I kam kërku e anajti, bëllëk. Maja 2 vjetë, pa hopë gjyëshish, se e hura pensionit 101.000 lekë. Për që ata vitë e punë një stërë. Të gjithë si pëllëri, në me dhe në dërejtët, e më thamë si matë ku, nuk, matë ku, nuk më kalam kush për mes më punëm. Se janë kanë tonë punë. Ata vitëm kanë sjelë këtë, kanë thamë i plakë e vërëshëm, lekë s'ko, zonë s'ko, kanë me të tëllë. Tësh, fitiruam mu, sënë së më shëshyra petë, gjësë jam kam, gjësë jam në mëj, sënë, shkët e që kota, e shku nësë. E shka me e të tëllë, a unë, asë më kanë që u fjërën, asë samë, falënëri e vëkatën, se nga një mu, dhe shpesej se të të një mëjnë apet, për këtë gjënë, se unë nuk di me shku më mëj, lekës kam, kam e shku, kam me e që shëtë të tëllë, tësh, me shtetja ka konë falas dhe i sëtë, asë më kanë lip lek, asë kanë marr lek, asë më kanë thamë gjëve shkabë gjyëzin, dhe kur gjëve, unë e fëndëri shumë, këtë avokatën që janë sëtë pra mbje, shëshatën, se më kanë më shtetë dhe më kanë imu shumë. Unë e fëndëri, se i fitilëva, se i fitilëva të janë të fëndëru, nuk di se si mi, ish me fjallë të mirë, asë si të shpërblehen edhe që ka të apokë se ma ka thamë drejten. Rasti Marije Bardhoshit apo Marë Bardhoshit është një histori suksesi e cila ka të bëjë me vitet e punës e pensionin e saj. Ky rast është fituar në gjykatë në rreth gjysor puk, është ankimuar dhe tani jemi në gjykatën e apelit të Shkodrës. Unë që jam Tonin Xhinej, jam në moshën 57 vjeç. Kam punu fillimisht në ushtri dhe në polici. Gjatë tyre viteve nuk kam pas absolutisht edhe një vërejtje më të vogël në punë. Mas një shputje nga policia kam fillu me drejtorinë e shtetit publik në Bukë. Kam punu pjesën më të madhe rrëth 11 vjetë shofer. Pjesën tjetër kam kalu pëntur shëpimish. Gjatë se kohët nuk kam pas absolutisht as edhe një vërejtje. Jam në Hallgji, jam veti gjashtë në familje, kam 2 fëmijë në shkollë të lartë, gruën e kam pa punë dhe krejt personet e tjerë pa punë. Dhe kur më kanë shkut nga marrëdhënia me shtetin publik, sinqerisht nga ana ekonomike kam qenë shumë keq dhe vazhdoj të jem. Ju me qenë që këtu ishte shoqata, që përmendimin tim kanë pa harë edhe shumë të tjerë, jo vetëm unë, ju drejtova kësaj shoqate, për me mnimu, me qenë se këtu ka edhe një avokat, për t'i hedhë në gjysë nërmarë dhe të fitoj drejtën time. Dhe e falenderoj shumë, shumë këtë shoqatë. Me datën 8, kam ditën e gjyqit, kam menimin që të përfaqësohem nga avokati i kësaj shoqate dhe t'a fitoj gjyqin, po që në shkallë parë dhe në apele ku do t'jetë. U falenderoj për zemërsisht. Atëherë rasti i Tonxhinit. Edhe rasti i Tonxhinit, si shumë raste të tjera, është një nga problemet e mëdha që ndodhin në rrethet e shqiptar. Është një person i cili ka filluar punën drejtori në shtetin publik në vitin 2005, ka punuar deri në vitin 2018. Është larguar nga puna. Në gjykimin tonë është larguar në mënyrë të padrejtë, pasi për një periudhë shumë të shkurtër janë dhënë 3 vërejtje të një pasnjëshme, cilat nuk janë bazuar në kodin e punës, dhe për këtë arsye nuk i drejtuar gjykatës. Tonin Xhinej është një familjar i cili është i papunë, e papunë është edhe zonja. Ne dy kemi drejtuar gjykatës rreth gjysor puk me një objekt pa di konstatim njësi dhe se kontratës të punës pa shkaqe të arsyeshme nga ana e provencës, cilë ishte drejtoria e shëndetit publik PUK. Është një vështirësi shumë në valë ekonomike,
dhe falë mundësimit të shqatës, po bëhet ndjekja e këti rasi në gjukatë në rrët një sërë pokë. E përshnetje, unë që më lënë të ofaj, në më lërit në fushors, kam e migru para 15 vjetëve, kam njëfë një femër në Gjermani, po të bo që li bëjmë me ta, në Shqipëri, erdo më rëtuva këtu, edhe nuk arrita me jetu me ta, ka 9 vjetë që nuk kam kontakt me ta, 10 vjetë ka ati që s'kam asiloj kontakti me ta. Edhe këtu në Shqipëri jam i martu me shqiptore, vetëm që nuk kam që li bëjmë, kam 2 fëmijë, për arsye ekonomike, probleme familjore, nuk arrita të gjej venin e duhur se bëjnë ndarje. Jam dhejtu të shësota edhe të okupoj pa mundme me një mund e me mazijës i sheshtje. Shësota me falenderoj shumë që përbojnë maksimumi edhe orë më rëndxanat më sukses. Për në shësotës është parëqitur edhe një rast tjetër nga shqiptasi Leon Tafaj. Leon Tafaj para shumë kosh është larguar dhe emigracionit, ku është lëhur me një femër, Laila Amor Tafaj, ku me të cilin ka bërë dhe celebrimin. Pas disa kosh, thejet në Shqipëri. Këtu në Shqipëri vazhdo një të normale, ku fillon një bashkëtesë dhe sëllët e kësaj ka edhe duke qenë se Leon Tafaj kishte probleme të mëdhaja ekonomike, ishte pa mundur të gjithë një avokat dhe të përbalonte shpenzimet gjysore, a i dojtuar shuqatës. Rasti është referuar në 2018 dhe kemi bërë gaspadin dhe ju kemi dojtuar gjukatës në fillim të 2019. Është një zgjidhje martese e cila ka një specifik të vetën pasi zonja me cilën e ka qenë martuar ka rrëth 10 vite që i ka humbë kontaktin. Në gjukatë, gjukatë është dojtuar të beje shpalljen e kësaj zonje, pasi nuk gjenit adresa saj, dhe me pas të përgjëdoj me zgjidhjen e martesës. Edhe kjo është një histori suksesi e shoqatës, e cila i bën të mundur këtyre personeve që të zgjidhin hallë dëvlimit të tyre. Mendoj që është bërë një punë shumë mirë në zonën, në bashkinë e Fushaqit dhe në bashkinë e Pukës, në lidhje me këtë zonë pasi problemet janë të shumta për shkak të shtrirjes së madhe gjeografike që ka dhe problemeve sociale. Përveç historive të suksesit, janë referuar rreth 200 raste të tjera të cilat kanë bënë me ndihmën juridike që është dhënë nga studia e jonë. Kryesisht kanë qenë me pensionet, me zgjidhjen e martesave, me largimet nga punat të cilat kanë qenë në një masë të koncentrueshme. Problemet e tjera kanë qenë në fushën e punësisë, ka pas një mungesë shumë të theksuar në lojën e ligjit, është hedhur një hap shumë pozitiv, për këtë duhet të falenderojmë me shoqatën Save the Children, që bëri të mundur që falë projektit të saj, kjo zonë të marrë një informacion të duhur në lidhën me proceset në problemet e tyre që kanë, projekti marrën në marrës të vitit 2019, studia e vinizore do të vazhdoj punën e saj, duke dhe në përstoj konsulenca ligjore, pasi jemi shumë të bindur që kjo zonë ka shumë nevojë.